Nu ai spectator, vedere și cu restul tătii festivalii, i ka arru fundi tashmo, me një gëzim shumë mas për dëmqimimet e fituesve. Dhe jam e sigurë që shumë zemra rarin, shumë njerës kam për pytje në ndinë tyre, kush të shkojnë në Prishtinë, kush të konkuroj për qëmimin e marat në Kosovë që i cilë në dikohër 2010, që dërgohet pra nga gëndarët e Kanadas të dëshkëtëve të bashkuar në atë Amerikës. Por, pikës pari, ne kemi disa falënderime për të forë. Ata, unë të di përreqes në të momente dhe ndërkoj që zotë Rimi dhe zotë Selman do të ndajnë pra fletat e dhe Rimi. Do të fillojme me një personaj shumë të nësitën qëtar, i cila vjen për të nga falenderuar, ka qënë pjesë e uris për zhjetër fituesit e sajnë brogjeje. Dhe jo është zonja dhe zotrin, zonja Shqipe Kastrati, e falenderuar në pra. Në mërë njohje të pjesëmarjes e saj, duke nga falenderuar, duke nga përshëndetur me një kohë përshëndete, ka qënë sërish pjesë e jurit për tjetër grafituësis e këndës moderne dhe asaj populore, për të marë pjesë në shmipin e marë të qëtit muzikor 2010. Ne falenderojmë nga stafi i Ziko TV dhe spektakli muzikor artistik shqiptar, zonjën Sebahete Bërtajolli. Falenderimi tjetër që vjen pikërisht pra nga Ziko TV dhe spektakli artistik shqiptar do të vej në drejtim të zotit Tom Leshaj. E falenderojm shumë. Falenderimi tjetër nga organizatorët e spektaklit dhe televizorin të ndo do të shkoj për këmëtarin emir njohër shqiptar që ka qënë gjithmonë për atë televizeteve dhe ka thonë shumë për skenën shqiptare. Zona dhe zotri, zoti Hajlo Cajkaj. Festivali Kërkërues Qesi Muzikor 2010. Në mundi e së ti një duar të një vjenu dhe. Falenderi. Një ditur falenderi do të shkoj për shëqërin kulturore artistike Kelmendi. Se të akipra dhe të një vizion i Ziko i falenderi shumë për zemë sështë. Dhe ka ardhur momenti më kulminant, momenti që gjithë ju keni pritur për ka qërë me radhë për të marrë ditur të kush ka fituar qmimin e parë, por që i përmonta edhe më parë, tre qmimet e para të këndës populore dhe të këndës moderne jam për zgjedhur tante. Tre për tyre do të shkojnë në Kosovë për të marrë pjesë në konkursin e matra në festivalin që organizohet në Prishtinë Qesi Muzikor 2010. Jeni gati të marrim të vëzim se kush janë fituesit? Ka tjetër që ka. Dhe, për këngën moderne, qmimi i tret, shkonë për këngëtaren, që në shumë krenari, i ka kënduar këngës shqiptare. Dhe ajo është Diva! Dhe Diva do të martinë në të qërë në të dohë, dhe të përstonë Amerikën dhe Kanadonë, dhe të qërë në të qërë në të qërë. Yeah.
këngëtare që janë të gjithë të gjeshur, të lumtur për dhe me anë të marrë. Ju e do që të patë përpara, e vërte është në bukur, e vërte është në bukur, një dhe shumë të mrekullueshëm, një e lumtë të jashtë dhe kanë shumë për qënë këngëtare e re, dhe a unë për të marrë qëmimin e ti, dhe njushën e Zona Gjombalaj! Provokuese do jetë toja. Të gjithë të rinë qiptarë, kur shikojnë vajzat me bikini, mos të vetëm qiptarë, po çdo i ri do të duash të keq patë. Më duket se e keni kuptuar. Dali është pikërisht Sani Teka! Me trofeun e fitores pikërisht nga Kosova, pra, fitues i çmimit të Qendrës Botërore 2010. Por, pa harruar dhe fituesit e Dhomës Popullore Shqiptare. Po fillojmë me çmimin e tretë. Janë kapra këngëtare që do t'na përfaqësojnë në Kosovë sërish. Çmimi i tretë do të jetë Zonjusha Hana Bertulli, e thoj.
në New York vetëm me fitore. Gjithësia ata janë fitues, të gjithë ata që morën pjesë sonte, ju falenderoj nga zemra, për zemërsi, vazhdoj karrierën e tyre janë të gjithë më të mirat. Në emër të stafit pra të televizionit Zigo dhe studentit artistik shqiptar, ne ju falenderojmë për zemërsi të gjithë ata që morën pjesë, ju miqtë nderuar që na ndëruat sonte në pjesëmarrjen tuaj, spektaklit ton dhe konkursit ton dhe më tonë të qojtë festit më dikohë 2010 i ka e dhe fundi. Si të ushe të ti përmon të emrat të njëherë. Kënda moderne, qmimi i tretë, Diva. Qmimi i dytë, Exona Gjombalaj. Qmimi i parë, Sami Cekaj. Dhe kënda popullore, Hana Bertulli qmim të tretë. Besim Muriqi qmim të dytë. Dhe Vëlejtri Klogaj qmim të parë. Urime, urime, urime dhe falënderime të përzemërta. Juroj të gjithëve të nata më të mbarë dhe spektakle dhe festivale të tila organizoqin në gjithmonë. Qëjtës më dikohë 2010, fatë, mërësi dhe fitoftë më njëri. Falënderi të përshëndetje nga Amerika nga të gjithë kërshmarsit pra që kanë qënë nga Kanadaja dhe nga shtetit e kashkurala të Amerikës. Nga të mirë dhe mërë pakshë.